Krimet e janë ata prokuror. Partia Demokratike po tenton të krijojë një aleancë me çdo faktor opozitar me sloganin Zgjidhje për Shqipërinë, para se të nisë protestat kundër qeverisë socialiste. Në një tryezë ku morën pjesë figurat shoqërisë civile, përfaqësues të biznesit dhe aleatët tradicional të PD-s, Sali Berisha deklaroi se protestat janë e vetmja rrugë për largimin e kryeministit Edi Rama. Duhet të ngrihemi në një përpjekje të madhe qytetare për të larguar nga pushteti këtë bandë, këtë organizat kriminale, e cila funksionon si organizat kriminale me në krye Edi Rame. Ideja se mund vind në heqin nga jashtë është e gabur. Është e gabur. Ideja se do të hiqet nëpërmjet proceseve gjyqësore është po kaq e gabur, sepse ai bllokon. Berisha sqaroi se protestat e opozitës do të kenë vetëm një kërkesë, krijimin e qeverisë teknike, e cila përveç zhvillimit të zgjedhjeve të reja, duhet të ketë si detyrë edhe të mbrojë spakun. Ne kërkojmë një qeveri teknike, me thjesht me dy objektiva. Së pari përgatitjen e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Kryetari i Partisë Demokratike shfrytëzoi këtë takim për t'u kundërpërgjigjur edhe kryeministit Edi Rama dhe deklaratave të tij në Komitetin e Emergjencave. Ju bëj thirrje qytetarëve kudo që të shihni ministra, i gjuani me vezë ose domate. Këta janë shkaktarët kryesor të fatkeqësive tuaja. I dëgjoj sot ju, po shpifet. Qa po shpifet? 2 hidrovorë të Durrësit. Hidrovori Hamallës pa asnjë pompë në funksion. Të vjedhura pompat dhe motorët e pompave. Pompa gjigande. Sepse